Të shtesë kallëzimi që unë do të bëj sot, do të prezantojmë dhe do të dëshmojmë se si po zbatohet kjo kontratë koncesionare nga vetë koncesionari. Fokusi tashmë është vendosur në zbatimin e kontratës. Do të shikoni në këtë prezantim dhe në këtë material të përgatitur se si shqiptarët vijnë, mashtrohet, dëmtohet shëndeti i qytetarëve të Tiranës, si dhe skandale të tjera të padëgjuara, ndonjëherë që vetëm një mendje diabolike dhe e smur, kriminale, mund të shkojë në një veprim të tillë. Kemi analizuar të dhëna dhe informata komplekse duke ndjekur rrugën e procedurave dhe rrugën e procedurave dhe procedurale të gjithë koncesionarit, por edhe rrugën e procedurave të funksionimit dhe të pagesave të parave publike, si është shkelur ligji, kush është përgjegjësi dhe kush janë përfituesit përfundimtar të saj. Nëse Partia e Lirisë do të kishte qenë pjesë e komisionit hetimor parlamentar, ky produkt që vjen sot do të ishte në atë komision dhe në rezultatin e atij komisioni dhe gjërat ndoshta do të ishin shumë më ndryshe edhe për vetë institucionet e drejtësisë që do ta kishin më të kollajshme, por edhe për vetë institucionin e parlamentit për të qenë më i besueshëm në marrëdhënie me publikun dhe në marrëdhënie me këtë afer korruptive. Megjithatë, dhe kapja e parlamentit dhe kapja e shtetit nga qeveria, mua vetë si Monik personalisht nuk do të më ndalonte për ta çuar këtë premtim që besoj mbani mend të gjithë se të gjithë menduan në 2021-shin sikur ishte thjesht një kaos elektorale, por ja që nuk është kaos elektorale, është një metodologji e re të cilën unë dua ta çoj deri në fund kur merret një denoncim për të shkuar deri në fund, jo me deklarata politike, por duke firmosur, duke vendosur firmën në kallëzimin penal për ta çuar një gjë deri në fund, jo vetëm për të detyruar, po themi, për të dhënë prezente detyrën që ka një deputet, por edhe si qytetare për të marrë angazhimet tona për të thënë të vërtetën. Sigurisht që intimidimi, kërcënimet nga grupet kriminale të lidhura me inceneratorin kanë qenë të jashtëzakonshme dhe lidhjet kriminale të tyre vijnë që nga bota e krimit deri tek bota mediatike, por kërcënimet e tyre qofshin këto personale, familjare, qoftë familjare reale apo familjare politik të familjes sime politike, nuk më kanë ndaluar, përkundrazi më kanë motivuar për ta çuar akoma më tek këtë gjë. Dhe ja ku jemi sot, ju besoj e dini, un kam bër deri tashmë 3 kallëzime penale, të cilat 3 mars 2021 është inceneratori i Tiranës për kontratat ligjore lidhet, 30 mars 2021 është për inceneratorin e Elbasanit, 10 tetor 2021 është për inceneratorin e Fierit, 90 tor dhe në Korrik besoj e mbani mend, është shtesa e kallëzimit penal për sa i përket evazionit fiskal, besoj gjithë e mbani mend 189 milion euro për firmat fiktive me të vdekurit dhe me pensionistët që jetonin në azilet e pleqve. Janarin besoj e mbani mend ku në mënyrë fiktive dhe në mënyrë primitive qesja e fosforeshente groposë është në landfillin e Sharës dhe skandalin mbas skandalit që ju keni parë, sot do të vim në një skandal tjetër të ri dhe ajo çfarë unë dua t'ju tregoj sot ju ka të bëjë se si vazhdon shkelet ligji në mënyrën më flagrante dhe se si të gjithë janë të verbër për ta parë këtë gjë. Ju ftoj që ta ndiqni. Ide mia si kryeministër, kjo nuk ka pikë dyshimi. Erion Velia ka pasur djenicë në 2016 për inceneratorin e Tiranës. Ka kompania holandese. Detyrimet e koncesionarit kanë qenë investimi 128 milion euro. Që janë kontrat. Këto janë lotet, 8 po themi pikat e kontratës. Ky është grafiku i punimeve të kontratës, i cili është i nënshkruar në kontratë. Në kontratë është ndërtimi, njësia zbatimit projekteve që duhet të ndërtojt nga 5 veta, që 2 janë të autoritet kontraktus, 2 të bashkisë Tiranës dhe 1 ministri përgjegjëse. Që ne gjejmë vetëm njërin, Arben Kacorri, faktikisht, 4 të tjerët nuk i gjejmë. Kush janë dhe nuk ekzistojnë. Pra
në dhjetor të 2017-s nga është dorëzuar landfilli koncesionarit ka grupi punës që janë ta Olan Tushën, na Miksi Mixhiu dhe gjithë tjerët më radh. Kemi një vendim të qeverisë që ka bërë shpronësimin për sa i përket pavarësisht se në gjithë dokumentat e tjera thoshte që nuk ishte nevojë për shpronësim. Shpronësimi ka kushtuar 2.4 milionë euro taksa paguzve shqiptar, ndërkohë që në letra është gënyer. Kjo është angazhimi që ka marrë Erion Veliaj përveç angazhimit në parim, por edhe angazhimin për ta ndjekur deri në detaj. Kjo është leja e ndërtimit me kusht që është dhënë dhe pastaj leja e ndërtimit. E kjo është leja e ndërtimit nga kryetari i KKT-s, kryeministri Edi Rama. Impianti i komunit bebjeve në Tiranë ndërtohet 100% me parat e kompanisë investitore. 100%. Po. Investitorët besoi fatë, ishin gjithë të vdekurit edhe pensionistët. Mars të këtij viti u kanë filluar korrespondencën me të gjitha institucionet shtetërore që kanë lidhje me këtë kontratë koncesionare, pra bashki dhe institucionet shtetërore, pra ministri. Këtu jemi me Ministrinë e Industrisë dhe Ekonomisë, që i kam drejtuar Bashkisë Tiranës, e cila nuk ka kthyer përgjigje, ndërsa institucionet e tjera po. Bashkia Kamës ka kthyer përgjigje. Bashkia e Durrësit ka kthyer përgjigje. Bashkia e Kavajës ka kthyer përgjigje. Bashkia e Shijakut ka kthyer përgjigje. Bashkia e Krujës ka kthyer përgjigje. Bashkia Vor nuk ka kthyer përgjigje, normal. Bashkia Rrogozhi normal nuk ka kthyer përgjigje, se sekretar politik ka Erion Velin. Agjencia Kombëtare AKPT-ja ka kthyer përgjigje. Inuku nuk ka kthyer përgjigje, besoj se ka qenë i zënë duke shkatruar kotecet e pleqve dhe plakave. Agjencia Kombëtare Mjedisit ka kthyer përgjigje, komisioneri ka kthyer përgjigje. Dhe Ministria e Industrisë Ekonomisë nuk ka kthyer përgjigje që i kam ndërtuar në gusht. Në analizimin e gjithë këtyre dokumentacioneve, të cilat janë zyrtare, në gjitha përgjigjet që më janë kthyer mua si deputete, Monika Kryemalli, në bazë ligjit për informimin e deputetëve, pra është ajo që u thash pak më përpara, vetëm një është antari njësi zbatimit projekteve. Është 1.75 vite me vonesë për fundimi, do të thonë, grafiku i punimeve të ndërtimit të inceneratorit. Është metodologjia shkencore që ne kemi përdorur për evidentimin e gjithë zbatimit të kësaj kontrate. Gabimi është zero. Pra kjo është leja ndërtimit zyrtare me koordinatat e sakta. Dhe kemi konstatuar një zonë e cila ka funksionuar pa leje ndërtimi. Ju lutem ndiqni hartën me vëmendje dhe do të shikoni se si relievi ndryshon në mënyrë të tmerrshme. Sikur lëvizin pllakat tektonike të tokës. Qindra mijëra metra katrorë sipërfaqe janë të zhdukura. Pra mbi 150.000 metra katrorë jashtë leje ndërtimit pronë e Bashkisë Tiranës. Kjo është harta kadastrale, zyrtare e hipotekave të Shqipërisë.
këto janë matjet satelitore që ne kemi përdorur. Pra shikoni, korrik 2019-s, kemi liçene, kodra, pyje, dhe shikoni si zhduken. Pra liçenet bëhen tok dhe toka bëhet mal. Dhe to janë të gjitha dhera të depozituara nga firmat e ndërtimit, jashtë inceneratorit dhe jashtë pikave të koordinatës të inceneratorit. Janë 15 hektar tokë bashkisë Tiranës të zaptuara. Fusha Air Albania. Pra në bazë të nenit 19 kontratës koncesionarit, në bazë të penaliteteve, koncesionari nuk i paguan shtetit shqiptar 8.5 milion euro. Penalitete. Përveç investimi, përveç shumë gjërave tjera. Pas faturave tatimore që ne kemi, janë mbi 60 milion euro, por shumë e madhe, sepse me fiskalizimin, faturat të kanë kaluar. Vedëm, ma, ja, një sekund, falje, okej, prejme. Pra, kjo është materiali, cili është, jemi munduar që ta përmbledhim në një kohë më të shkurtër, sepse e gjithë korespondenca ligjore që vjen në përmjet institucioneve, është në përmjet këtyre shkresave. Ajo që unë kam dashur të bashkëpunoj me gjithë bashkëpunëtorët e mi, ka ardhur si një rezultat i këti komunikimi dhe konsultuar me ekspert të fushës inxhinierike në mënyrë të tillë që gabimi të jetë zero në matje. Droni i reaktivizuar ka përdorur teknikat bashkohore, ku faktikisht tregon një spostim të lejes ndërtimi, një abuzim, po themi, përsa i përket lejes ndërtimit. Ju vetë jeni koshien të mbani mëndë se që ndodhë kur lyën dritaret, besoj e mbani mëndë edhe gruan atë të moshuara në fije që u fut në burg për një kotec, apo Bojken Lakon që u fut në burg për dritaret e shtëpisë tij, ndërkohë që këtu kemi 15 hektar ndërtim pa leje, sepse i do qefi bashkisë Tiranës. Mos harojmë që ajo është pronë e bashkisë dhe depozitimi i dherave ka ndodhur ndërpërmjet hyrjes së kamioneve të firmave të ndërtimit nga dera e inceneratorit. Kanë kaluar mes për mes inceneratorit dhe pagesat janë bërë
tek inceneratori për të depozituar dherat në një pronë tjetër që s'është pronë e inceneratorit. Kjo nuk mund ndodhë të faktikisht pa një mbështetje të drejtë për drejtë të Bashkisë Tiranës, policisë bashkiake, policisë ndërtimit dhe qeverisë shqiptare. Këtë gjë mund ta kishte bërë shumë mirë SPAK-u, Komisioni Hetimor Parlamentar, sepse ju e mbani mend që Komisioni vajti edhe vizitë në inkinerator, dhe ndërkohë që po të shikoni edhe grafikun e viteve, do të shikoni në kohën që ka qenë Komisioni inkinerator, një liçen ka qenë akoma i pambulluar, ndërkohë që një liçen ishte i mbulluar, kontrolli i lartë i shtetit, mediat, apo shoqatat jo qeveritare të cilat meren me denoncimin e luftës kundër korrupsionit. 15 hektar është harta e depozitimeve që janë jashtë territorit të inkineratorit, pra i ka marrë aq shumë pagesa nga kompanitë e ndërtimit, sa vetëm me depozitimet jashtë kufirit është mbushur kjo si përfaqe për 15 hektarësh. Pra, mendoni çfarë mund të ketë ndodhur aty. Aty janë me miliona metër kub dhe. 60 milion euro rezultojnë me fatura tatimore deri në vitin 2021. 2022, po themi. Mos haroni që milionat e metrave kub të dheut, por ishte një punë shumë e madhe voluminoze me izotopet e të gjitha sipas hartave kadastrale që janë dhe sipas matjeve, të cilat institucionet shtetërore apo institutet specifike të kësaj që janë të mundshme për ta bërë, do të nxjerrin që përveç parave që janë paguar nga firmat e ndërtimit ndërpërmjet faturave tatimore, do të gjeni me mira apartamente në këmbim të depozitimit të dherave të cilat janë marrë nga kompanitë e inkineratorëve, nga institucionet e Bashkisë Tiranës, apo shumë shumë të tjera, kur mjafton që Komisioni Hetimor Parlamentar të kishte dëgjuar për fajsusin e shoqatës ndërtimit që ankoheshte për presionin që u bëheshte për depozitimin e dherave, ju sot do të kishit një prezantim tjetër, qoftë nga institucionet e drejtësisë, qoftë edhe në një komunikim që shteti shqiptar duhet kishte me kompanitë dhe me bizneset shqiptare, sepse në fund fundit bizneset shqiptare janë partner të institucioneve shqiptare, sepse janë ata që mbajnë shtetin shqiptar me taksa e me shumë gjëra të tjera. Por ka ndodhur e kundërta, Bashkia e Tiranës, Policia Bashkiake, Policia Ndërtimore e shumë e shumë të tjera kanë qenë kasapët e kompanive të ndërtimit për t'i detyruar ato që depozitimi i dherave të bëheshte në mënyrë arbitrare. Pra, liçenet janë bërë tokë, toka është bërë mal, është një skem kriminale orkestruar në perfekcion nga Bashkia e Tiranës dhe kryetari i Bashkisë Erjon Veliaj. Dhe ajo që dua të theksoj dhe që është e hapur, mungesa dhe gënjeshtra që ai ka bërë në Komisionin Hetimor, që nuk ka pas dieni, është shkresa e parë që kompania holandeze i ka drejtuar dhe Lefter Kokës dhe për dieni Erjon Veliës, pra i ka pas dieni që në vitin 2016. Nga ana tjetër, dua të theksoj mungesa e kontrollit të kësaj kontrate të zbatimit. Supervizori punimeve ka bërë me dije se deri në datën 11 mars të 2023-it, projekti inkineratorit të Tiranës në total është 1.75 vite me vonesë. Që do të thotë? Bazuar në këtë arsyetim, rezulton se ndodhemi në kushtet e nenit 36 të ligjit 125/2013 të koncesioneve dhe partneritetit publik-privat, pasi koncesionari nuk ka përmbushur kushtet thelbësore të kontratës koncesionit, dhe për pasoj kjo kontrat duhet të zgjidhet në mënyrë të njëjashme nga autoriteti kontraktues. Përgjegjës për këtë shkelje është autoriteti kontraktues, Bashkia Tiranë, Qeveria Shqiptare, pasi me veprimet e tyre për financimin e kontratës koncesionit, nga njëra anë, dhe mos veprimin e tyre në marrjen e masave për realizimin e projektit që ka shkaktuar deri në 5 milion dëm ekonomik dhe në vijim do të shkojë deri në mbi 500 milion euro dëm ekonomik të shtetit shqiptar. Nëse aferat e tre inkineratorëve, të cilët nga cilat është përfituar në mënyrë korruptive dhe pritet përfitojnë mbi 500 milion euro në taksat e popullit shqiptar, ajo që të bën përshtypje është që pandëshkushmëria ndaj tyre nuk ka të bëjë me individët, po ka të bëjë me pagesat që bëjë. Nuk është qef kur shikon zyrtar që shkojnë në burg. Por, absurdi dhe ironia e kësaj është që shkojnë në burg ata të cilët kanë marrë urdhër nga Erjon Veliaj dhe Edi Rama,
dhe përsëri parat vazhdojnë dhe i paguhen njerëzve që janë në kërkim. Jo më larg, ju vetë keni bërë prezant që para disa javësh mbi 800.000 euro nga Bashkia e Tiranës janë paguar Mirel Mëltiri dhe Klodian Zotos. Në këtë rast ju dini shumë mirë se çfarë ndodh kur kemi prezant një mos zbatim kontrate. Edhe në kontrat, nëse projekti nuk funksionon për 180 ditë, automatikisht i bie që koncesionari ka zbraktisur projektin. Dhe faktikisht në Gjeneratori i Tiranës, koncesionari e ka braktis projektin se për 180 ditësh kontrata nuk është zbatuar. Çfarë ndodh sot me kontratën e inceneratorit të Tiranës? Kush është sot administratori i inceneratorit të Tiranës dhe çfarë ndodh me paratë e taksa paguese të qytetit Tiranës edhe pothuajse edhe me gjithë grantet që vijnë nga qeveria? Nga kjo eksperiencë tërëvjeçare, me thënë drejtën që kemi marrë dhe i kemi hyrë në detaje të gjithë skemës e inceneratorit, kemi kuptuar që shteti shqiptar ka mbi 500 kontrata koncesionare, të cilat më shumë se gjysma e tyre janë efektive, pra veprojnë. Por, ajo që duhet të theksoj është që këto kontrata, nga këto 500, vetëm 5, maksimumi 10 kontrata monitorohen. Pra njësia e zbatimit projekteve është institucioni që kontrolon kontrata koncesionare, nuk kontrolohen. Pra, sot, ne nuk dim që ndodh me gjithë të kontrata koncesionare, të cilat paguen nga taksat e qytetarëve shqiptarë, dhe nuk dim që ndodh me këto koncesione dhe çfarë ndodh faktikisht dhe realisht me pronat e shqiptarëve dhe me të gjë. Ajo që unë dua të theksoj dhe që ju falenderoj për prezencën tuaj është që edhe pse ka qenë shumë e vështirë për të artikuluar çështjen e inceneratorit, edhe pse ka qenë shumë e vështirë për ta mbajtur prezent këtë iniciativë që unë kam nisur në 3 mars të 2021-shit, pa ndihmën tuaj nuk do të ishte e mundur, për vetë faktin sepse skema e inceneratorëve ka qenë një skem mafioze e cila vjen e huazuar nga jashtë, se nuk është se e ndërtuan këta këtu për herë të parë, kjo është një skem mafioze që ka funksionuar edhe në vendet të tjera të Europës, por mënyrën se si ne e kemi trajtuar dhe mendimin tuaj, kemi arritur që sot dhe publiku ta kuptoj se çfarë ka ndodhur me këtë. Uroj që ky denoncim, kjo është shtesë kallëzimi që unë me thënë drejtën dua ta afirmoj sot në prezencën tuaj, që është prej 17 faqesh, të cilët unë ja drejtoj sot SPAK-ut dhe në vëmendje të zotit Altin Dumani, e cila është qartas dhe haptas me fakte, me prova shkencore dhe ligjore se si Bashkia e Tiranës ka lejuar një ndërtim pa leje në 15 hektar dhe jo vetëm kaq, ka shkryer dëm mjedisor, ka ushtruar presion ndaj kompanive të ndërtimit, të cilat nëpërmjet kompanive të ndërtuara dhe të themeluara nga drejtorët e Bashkisë Tiranës është ushtruar presioni dhe intimidimi ndaj firmave të ndërtimit për të depozituar dherat në thojza tek inceneratori, pra para tek inceneratori, por depozitimi i dherave ka ndodhur në hapësira të tjera jashtë lejes së ndërtimit. Kështu që kjo është komunikimi i pestë i imi me institucionin e SPAK-ut, ku të cilat kanë bëjnë me inceneratorin e Tiranës, të Elbasanit, të Fierit, evazionin fiskal të 189 milion dolarve të kompanive të vdekura, të cilat këto para kanë shërbyer për të pastruar parat e Klodian Zotos dhe të gjithë skemës mashtruse korruptive të inceneratorit, do të vazhdoj përsëri dhe në të ardhmen edhe me shumë të tjera që kanë të bëjnë funksionimin dhe përdorimin e parave të vinë nga buxheti i shtetit në inceneratorin e Tiranës për blerjen e medjave, për përdorimin e strukturave kriminale kundër atyre që flasin apo që shprehen për një shkelje të tillë siç ka ndodhur me inceneratorin e Tiranës, apo dhe për përfitime politike dhe financiare dhe përdorimin e shumë dhe përdorimin e shumë instrumentave shtetëror
në favor të grupeve kriminale, jo vetëm për blerjen e votave, por edhe për kapjen e shtetit apo dhe institucioneve të tjera të drejtësisë. Këto janë dokumentat të cilat sot, mbas takimit me ju, do t'i çoj drejt institucionit SPAK-ut me post, sepse, me thënë drejtën, njerëzit janë mësuar që shikojnë që shkojnë atje, nuk dorëzohet as i letër në SPAK. Dorazi, po gjitha letrat të SPAK dorëzohen me post, kështu që mos keni ndonjë iluzion që njerëzit që shkojnë ke dera SPAK-ut bëjnë ndonjë padinë SPAK, përkundrazi bëjnë ndonjë lajm, po e rëndësishme është që të vëmë firmën për gjitha denoncimet dhe t'i përballojmë deri në fund kallëzimet ora. Unë i qëndroj kallëzimeve të mia penale, nuk më intimidon dot as Erjon Veliaj dhe as ushtarët e Erjon Velis dhe as kushdo tjetër. Dhe përveç kësaj do të vazhdoj sepse ky investigim tash këtu sa më shumë të investigosh, aq më shumë skandale të tjera do të nxjerrësh. Ne po vazhdojmë po punojmë përsëri dhe me të vërtetë është shumë e dhimbshme dhe e shumtuar kur shikon se sa arrogant janë me mungesën e respektit. Dhe vetëmja mënyrë që shikoni se çfarë ka ndodhur këtu pra, kjo si ka qenë liçen me pyll kodra dhe se si është bërë mal tashmë, vetëm arroganca dhe siguria që ka pas ky njeri, kryetari i Bashkisë Tiranës, me institucionet e drejtësisë dhe të policisë. Ju dini shumë mirë se çfarë të bën policia e shtetit, ose mjafton të drejtoheni firmave të ndërtimit dhe do të shikoni se të sheqin ato që nga policia e shtetit, policia bashkiake, policia ndërtimore, i KMT-ja pra, çfarë ndodh me ta. Dhe shikoni se çfarë ndodh këtu dhe këtu 15 hektar ndryshim relievi. Një miku im tha ka lëviz pllakat tektonike. Në fakt krimi i organizuar i ka lëviz pllakat tektonike të shtetit shqiptar, sepse vetëm në një vend që është i kapur çdo sistem mund ndodhi kjo. Megjithatë, ja sheshi, si thon ato, ja Mejdani, unë këtu jam, do ta vazhdoj këtë punë dhe nuk do ta ndaloj, siç u kam dhënë fjalën, do ta çoj deri në fund, deri sa t'ju kthehen shqiptarët që ndarga të fund. Minimumi me faturat tatimore janë mbi 60 milion euro të firmave ndërtimit që ju janë marrë në mënyrë të paligjshme ose që këto para janë futur në mënyrë të paligjshme në buxhetin e inceneratorit të Tiranës. Këtë gjë tashmë SPAK-u ndoshta nuk e ka pasur mundësim për ta bërë këtë investigim shkencor, edhe raportin shkencor nga inxhinierët, edhe dokumentacionet dhe korrespondencën që un kam me institucionet shtetërore, un do t'ja drejtoj dhe sigurisht që edhe për çdo informacion tjetër që edhe kur e kanë marrë në padijenin time, un do t'ju ripërsëris përsëri. Faleminderit tani. Zonja Kryemadhe Osman Stafa, News 24. Në fakt, organi akuzës do ju kishte zili për këtë hetim që keni bërë, duke qenë se pas keni përdorur dhe dronë specializuar për matjen dhe për verifikimin e gjitha këtyre dhënave. Zonja Kryemadhe, pse mendoni se SPAK nuk i ka bërë këto hetime, duke qenë se inceneratori i Tiranës është edhe sekuestruar, pra që e ka të mundur të bëjë verifikime në terren, të verifikoj gjithë dokumentacionin e mundur, duke qenë se ju thoni që këto janë prova të reja që ju do i depozitoni në SPAK. Pra ka një tentativë nga këta prokuror për të mbrojtur dhe për të mbyllur çështjen apo çfarë, sepse janë 15 hektar tokë edhe nuk është pak. Nuk dua as të gjykoj dhe as të komentoj. Nëse nuk ju ka shkuar në mendje për ta bërë një gjë të tillë, mos harroni që ata janë kanë mbaruar juridikun dhe janë në aspektin juridik. Kjo është në aspektin inxhinierik, sigurisht që është edhe në aspektin edhe po themi të verifikimit. Jo, e mbani mend, ne kishim një komision hetimor parlamentar që ka dhe politikën brenda, pra kishte edhe konkurrencën politike, shkuën bën xhiro ke inceneratori, por nuk pan. Kjo ka të bëjë, po themi, edhe me shtrirjen dhe përfshirjen, po themi, edhe të ekspertëve dhe të specialistëve. Unë uroj që kontratën e inceneratorit Tiranës e kanë shumë të saktë. Edhe mos funksionimin e kontratës e kanë po përsëri SPAK-u shumë të saktë përsa i përket qesës fosforeshente, që ose e mbani mend, që e çbërë. Edhe nëpërmjet filmimeve që ka përsëri SPAK-u për rihapjen e vend depozitimit vjetër, që përveç se është shumë komplekse çështja e inceneratorit Tiranës, se ka të bëjë me
Ligjin e menaxhimit të mbetjeve, ka të bëjë me shkeljen e kontratës, ka të bëjë me mashtrimin dhe ka të bëjë edhe me pagesat që paguhen ore, minutë dhe sekondë nga qytetarët e Tiranës. Dhe nga ana tjetër, për të mos folur më që janë edhe gjithë metodologjia financiare, skema financiare që ka përdorur, gjithë skema i Incineratorit të Tiranës, gjithë grupi financiar, i cili ka të bëjë me marrjen e parave në mënyrë flagrante nga buxheti i shtetit në burojën e një guacke, po themi që quhet Incineratori i Tiranës. Nuk duat të paragjykoj. Ky dokumentacion që do t'i shkoj SPAK-ut, do t'ja bëj të mundur që mos ta fshehi dot. Çështja e Incineratorit i Tiranës është një vepër penale e cila vazhdon 30 vjet, as nuk parashkruhet. Kështu që edhe po nuk e bën këta prokuror, do ta bëj një prokuror tjetër. Edhe po, do të thënë, kjo historia e kësaj është e pamundshme. Sigurisht që unë si individ nuk pranoj që të më intimidojnë, por as të intimidoj. Përkundrazi, jam bashkëpunëtore për t'ua dhënë në mënyrë të tillë që për t'ua lehtësuar dhe për t'u krijuar mundësinë që ta çojmë përpara. SPAK-u është në provë. Pra, SPAK-u është në provë për të treguar nëse ka vullnet politik ose vullnet, po themi, profesional, se vullnetin politik e kemi ne politikanët. Por ka vullnet profesional për të zbardhur skemën e Incineratorit. Dy krimet mëdha ka Shqipëria sot. Incineratori që është skemë politike kriminale, që nëpërmjet parave të incineratorëve janë paguar media, gazetar dhe bandat kriminale të trafikut drogës. Këto janë dy sfidat e SPAK-ut. Ne dim shumë mirë që sot Shqipëria është bërë kështjella e drogës dhe dim shumë mirë se si bandat kriminale paguajnë në mënyrën më kriminale, duke filluar që nga institucionet më të larta shtetërore deri tek qeliza e vogël fundore që ka policia e shtetit, media, shëndetësia, po themi sistemet bankare e gjitha me radhë. Prandaj që ndoshta mund të jem një zë i vogël në gjithë këtë betejë, por secili nga ne duhet bëj atë të vendosë tullën e vet në murin e ndërtimit të një institucioni. Mendoj që morali ynë është që të mos kemi frikë të përballemi me të vërtetën, përkundrazi të bëhemi misionarë të së vërtetës, se në fund fundit është historia ajo që do na gjykojë, pavarësisht se thonë që historinë e shkruaj fitusit, por nuk mendoj që sado që Edi Rama të ndërtoj kulla me fytyrën e vet në Tiranë apo të ndryshoj relievet e Tiranës, mendoj që disa gjëra nuk do të jenë përjetshme. Për të avijuar pyetjen e kolegut, ju e thate edhe vetë që ky nuk është shkallëzimi i parë që ju bëni në SPAK për çështjen e incineratorëve, keni denoncuar, keni çuar dosje në SPAK, ndërkohë që në të gjitha këto denoncime ju keni bërë akuza të drejtpërdrejta për Erjon Veliajn dhe Edi Rama, si atë që i cilësoni si pronar dhe përgjegjës të vërtetë të incineratorëve. Por nga dosja deri tanishme të SPAK-ut kemi arrestime vetëm në rang drejtorësh bashkie. A mendoni ju se po amnistohet Erjon Veliaj dhe Edi Rama nga SPAK-u dhe nëse besueshmëria për organin e akuzës është e ulët, si do ta çoni deri në fund betejën tuaj me incineratorët? Faleminderit. Duhet të kuptojmë një gjë. Ne kemi votuar reformën drejtësi, që ose e mbani mend, në 2016 me 140 vota. Dhe kryetari i parlamentit asaj kohe, që është kryetari i lëvizjes Partisë Lirisë sot, Ilir Meta, ka qënë halka kryesore që qoj votimin e kësaj reforme në unanimitet të plot. Ndryshe nga gjithë shtetet e tjera të rajonit, ku në fakt, reforma në drejtësi që u bën në funksionin e një, po themi, që unë mund të mendoj që ka qenë sken, po e themi, politike për instalimin e autoritarizmit në rajon, dhe sot ne jemi koshqent që sistemi drejtësis është komplet në kontrol qeveritar. Sot ne kemi konkurencë midis Edi Ramës dhe Erjon Velis, kush kontrolon SPAK-un, apo kush kontrolon gjukatat, apo kush kontrolon prokurorit. Njëri kontrolon prokurorinë e përgjishme, tjetëri kontrolon prokurorinë e Tiranës. Njëri kontrolon gjysmën e SPAK-ut, tjetëri kontrolon gjysmën e BKH-s. Njëri kontrolon policinë, njëri kontrolon operacionale, njëri kontrolon grupet kriminale.
Njëri kontrollon ambasadat, tjetri kontrollon ata që drejtojnë ambasadat në për shtetet e tyre. Pra, lufta sot nuk është më e drejta me të pa drejtën. Sot lufta është midis dy grupeve, brenda Partisë Socialiste, që për hirë së vërtetës, faktikisht pasojat nuk është se i ndjejnë ata, por pasojat do t'i ndjejnë qytetarët, sepse edhe të duam ne sot qytetarët ndjehen më të varfër, sepse kjo është një nga arsyeja që po ikin, ndjehen më të pasigurt. Dhe kjo është dhe një nga arsye tjetër akoma që hikin më shumë, sidomos të rinj shqiptar. Dhe sigurisht që ekonomia nuk ka asnjë lloj zhvillim. Tu ke një ekonomi informale që ne dim shumë mirë që vjen nëpërmjet pastrimit parave drogës, duke filluar që nga ndërtimet dhe duke vazhduar më pas pastaj me gjithë kontratat koncesionare që vijnë nëpërmjet kompanive offshore, të cilat ne si politikanë dhe ju si gazetarë nuk arrini dot të zbërtheni sepse nuk kemi targetin ligjor për të shkuar dhe për të zbërthyer këto. Por SPAK-u po të doj e zbërthen këtë gjë sepse e ka mundësinë për ta zbërthyer dhe e ka mundësinë për ta kontrolluar, Megjithatë, kjo ka të bëjë thash me vullnetin profesional që institucionet e drejtësisë kanë. A përdoret vettingu për të shantazhuar sistemin e drejtësisë? Ne dim gjithë shumë mirë si ka funksionuar vettingu dhe është e kotë që t'i rikthehemi asaj historie, por le ta lëmë në ndërgjegjen e secilit nga po themi personat që është për ta administruar. Unë nuk do të ndalem. Pavarësisht nëse ka vullnet apo s'ka vullnet institucionit SPAK-ut për çështjen e inceneratorit Tiranës. Shkresat mbeten. Firma ime aty është. Jam si amun, do dali një monik tjetër që do ta vazhdoj. Të vëdhën nuk është se kjo gjë mbaron. Ajo që është shumë e rëndësishme është që të gjithë e dinë shumë mirë që kur bën një kallëzim dhe kur firmos, sado që të duash ta fshehësh, momentin që kallëzimi dorëzohet, kjo është në dosje. Sado gjyqtari që mund të dojë ta fshehë dhe mos ta lexojë, përsëri kjo gjë do vazhdoj, sepse do të vazhdoj në mënyrë. Nuk do të jetë vetëm thjesht, unë do ta vazhdoj dhe do ta çoj edhe me ndërkombëtarët. Mos harroni që edhe kallëzimet e para, po të mos ishin shpërndarë tek ndërkombëtarët, që për mua është me të vërtetë për të ardhur keq që ne funksionojmë me qefet e ndërkombëtarëve, por Shqipëria një vend i vogël është, na pëlqen s'na pëlqen, gjithë jetën tonë kështu kemi qenë në ndikimin e tyre dhe uroj që ndikimi i vendeve dashamirëse ndaj Shqipërisë do të ndikojë sa më shumë sepse lufta kundër korrupsionit është një nga gjërat kryesore që ndikon jashtëzakonisht shumë po themi për krijimin e një hapësire sa më europiane dhe mundësive të tjera të mundësishme sepse korrupsioni nuk lejon një ekonomi tregu që të zhvillohet dhe të jetë e barabartë për tjerët. Kështu që megjithatë, skeptike jam, po patjetër që jam skeptike, pse të mos jem skeptike? Pse Taulan Tusha ka probleme të tjera, nuk ka lidhje me inceneratorin. Lefter Koka e ka mbaruar sapin e vet. Lefter Koka kishte anën ligjore dhe Lefter Koka ishte halka, e kam thënë dhe vazhdoj ta them, është halka e fundit e skemës inceneratorit. Një njeri i cili po themi njohjen e ligjit e ka zero, u përdor nga Edi Rama dhe grupi tjetër që vinte mbas Edi Ramës, të cilët sot janë në luftë me njëri tjetrin, u përdor për të marrë firmën atë njeriu, për të bërë kërkimet e ato propozimet e pakërkuara etj etj më radh. Por skema që vjon me miliona, Lefter Koka mori 20% e inceneratorit Elbasanit, 20% e inceneratorit Fierit, kaq e mbylli historinë. Merë një calek me agjencit me avionet edhe me biletat e avionit që kanë fluturuar në kohë pandemie. Merë në i tender në i familjar i ti, sot nga Edi Rama që të mbyllin gojën Lefterit, i krijojnë kushtet mira në burg që të mos flasi, po inceneratorit Tiranës janë offshore dhe miliorat e eurove që paguan, vetëm bashkia Tiranës dherim sot ka pagu 62 milion euro. Pa llogarit bashkitë e tjera, pa llogarit kompanitë e ndërtimit. Pra me faturat tatimore kemi rreth 60 milion euro. Pa hy fiskalizimi akoma. Të fiskalizimi është një histori tjetër më vetë edhe ajo. Dhe pa llogaritur pastaj matjet me metër kub dhe që janë miliona, mos të miliarda metër kub dhe të hedhura të pa llogaritura. Me aq para faturat tatimore sa janë, është vetëm çeregu një liçeni i mbushur. Pjesa tjetër është e përkthyer në apartamente të cilat janë marrë në mënyrë kesh nga kompanitë e ndërtimit nëpërmjet institucioneve të padeklaruara.
që ato e zbartë spaku, po të dojtë atë. Përshëndetje, Sami Zyra nga Ora News. Zona Kryemadhi pa dashur që tash vendos vëmendjen, por duke qenë se keni munguar një kohë të gjatë përpara gazetarëve, interesi është mjaft i lartë. E kam një pyetje, në fakt dy pyetje jashtë kësaj konference. Ditët e fundit ka pasur të dhëna dhe mjaft informacione në lidhje me veprimet të SPAK-ut kundrejt pronave të njerëzve tuaj familjar, por edhe disa sekuestrime materiale. Ku qëndron vërteta zona Kryemadhi? Në lidhje me familjarët tuaj ka bërë SPAK-u veprime dhe ka sekuestruar, a ndodhen aktualisht pronat tuaja ose të familjarëve tuaja nën sekuestër? Sot ne jemi për inkineratorët, por vetëm një fjali do them. Asnjë pronë, as e imi, as e familjarëve të mi nuk është sekuestruar. Kështu që çdo gjë tjetër që është ka lidhje me inkineratorin, që ta dini. Çdo gjë tjetër që dëgjoni ka lidhje me inkineratorin. Por ta lëm që të komunikojmë dhe në ditët e tjera, sepse do kemi shumë gjëra të tjera që do. Por ka kohën e vet, sepse mos harroni që betejë e inkineratorit të Tiranës është betejë me një struktur kriminale qeveritare mediatike. Janë miliona të paguara në portale, në gazetar, në media, për të krijuar dezinformim. Mos harroni që nëse kemi vrasës me pagesë për njerëz, kemi vrasës me pagesë për opinionin publik, që është shumë më e rëndë se vrasës si me pagesë, sepse vret shpresën e një kombi të tërë. Normalisht, t'jeni të bindur që çështja e inkineratorit të Tiranës nuk ka për t'ia mbyllur gojën Monika Kryemadhi për asnjë gjë. Kështu që për këtë t'jeni të bindur. Florida Mingla nga Zëri. Duke qenë se fokusi është tek inkineratorët, po. Web TV. Për te faktit që fokusi sot është tek inkineratori Tiranës, unë do doja që të vazhdoja pyetjen e kolegut. Nuk mund të ignorojmë raportimet që ka pasur sekuestrët të dokumenteve dhe të celularve tuaj apo të afërmëve tuaj. Mund të na jepni një sqarim më të detajuar? Kanë lidhje vetëm me inkineratorin. Të jesh bindur. Nuk është sekuestruar asnjë gjë e familjarëve të mi. Edhe diçka tjetër, më fal. Që ju keni kundërshtuar sekuestrën, bëhet fjalë për të njëjtën vjushmëri, po për inkineratorët? Po. Send që ka lidhje me inkineratorët, me kallëzimet e mia. Zonja Krem. Në, okay. Po, aktualisht prona në të cilën sipas investigimit tuaj është ndryshuar relievi, ndodhet në pronësitë të bashkisë apo ka kaluar në pronësitë të inkineratorit? Po mundohem të huazoj një shprehje të kryeministrit, a mund të ndodhë që drejtorët në bashkinë të hanë dardh pas kurrizit të kryetarit të bashkisë në këtë rast? Është pronë e bashkisë dhe po të shikoni, keni dhe hartën kadastrale aty, që janë dhe të gjitha të titujt e pasurive që janë të bashkisë Tiranës. Pra, harta, po, janë e bashkisë Tiranës. Normalisht nuk është pronë e inkineratorit, sepse po të jetë pronë e inkineratorit, ju e dini shumë mirë që edhe po të lyesh muret brenda shtëpisë, duhet të shkosh marrësh leje. Jo më një institucioni, okej, për arsye nga më të ndryshmet e tjera e tjera. Po të shikoni, leja e ndërtimit ka koordinatat e veta dhe e gjithë, pra jam shumë dakord që mund të lëviste me jamë 10.000 metra katror, por nuk mund të lëvizi dot me 150.000 metra katror leja e ndërtimit. Nuk mund të zhduken liqene dhe sipërfaqe të tëra të mbulohen dhe të ndërtohen male të tëra me dhe. Pra, asnjë gjë nuk është rastësore, por përkundrazi
të gjithë është mbyllur i gjithë rrethi vicios që nga policia ndërtimore, policia bashkiake, lejet e ndërtimit, të gjitha me radhë të cilat e kanë mbyllur rrethin vicios të gjithë kësaj skeme korruptive që ka të bëjë. Pra ky është një skandal i ri sot. Pra dhe deri më sot kemi fol për investimin 128 milion euro, kemi fol për mos diferencimin e mbetjeve, kemi fol për shumë gjëra të tjera, por asnjëri nuk kemi fol për dherat, që çojnë dherat për gjithë njerëzit mendonin që dherat çoheshin në incinerator për mbulimin e depozitimit. Por dherat faktikisht janë futur kamionët në gardin e inceneratorit dhe kanë dalë nga gardi inceneratorit dhe kanë shkuar në një pronë publike. Dhe mos harroni që në bazë të ligjit edhe për vend depozitimet e dherave, siç e din, ne ka vite kjo, se kështu funksionon gjithë firmat e ndërtimit, duhet marrësh leje ndërtimi dhe për vend depozitimin e dherave apo të mbetjeve të inertave. Ndërsa kumllat dhe dardhat, nuk besoj që kanë lëvizur pa dijenin e Erion Veliajt, për kundrazi, ka dhe shumë gjëra të tjera, të cilat e vendosin përballë një përgjegjësie shumë të madhe, Erion Velin dhe bashkëpunëtorët e tij, të cilët nuk më takon mua sot të flas për këtë gjë, i takon këshilltarëve të Bashkisë Tiranës, të cilët do të vazhdojnë dhe ato të gjithë angazhimin e tyre si këshilltar për të zbardhur aferat korruptive të abuzimit që bëhet me buxhetin e Bashkisë Tiranës dhe me pushtetin e Bashkisë Tiranës për përfitime personale private të drejtorëve të Bashkisë Tiranës. Unë zonja Kryemadhje do insistoja pak te objekti që është sekuestruar, sepse më që thoni që ka lidhje edhe me inceneratorin e Tiranës dhe me denoncimet tuaja, mbase do të ishte, po themi edhe në të mirë të publikut, të dihej se çfarë është sekuestruar dhe ku është sekuestruar, ku janë bërë kontrollat mbase nga SPAK, në zyrat e Partisë së Lirisë, në shtëpinë e ndonjërit prej, po themi, drejtuesve. Unë jam politikane dhe të mirë kuptoj shumë mirë, duhet kuptoni një gjë që çështja e inceneratorit Tiranës është gjë që i dhe më shumë Edi Ramës, Erion Veliajt dhe gjithë medjave që paguen nga parate inceneratorit Tiranës. Dhe sa do që me parate inceneratorit Tiranës të paguen gjërat të ndryshme për të intimiduar apo për të sfokusuar Veronika Kryemadhin, e kanë shumë të vështirë. Inceneratori i Tiranës nuk ja lëviz drejtimin as Monikës dhe as të gjithë njerëzve që punojnë me Monikën përsa i përket zbardhjes së inceneratorit i Tiranës. Kështu që mos u shqetësoni, Monika Kryemadhi as ka gjë për të fshehur, as ka për të fshehur ndonjëherë në një gjë. Libri i hapur ka qenë Monika Kryemadhi për ju, më shumë se kushdo deputet tjetër apo politikan tjetër, përkundrazi biles ka qenë më e hapur se ç'duhet. Kështu që mos e keni merakun, nuk ka për të munguar asnjëri informacioni. Sot jemi për inceneratorin, do flasim për inceneratorin dhe do flasim edhe për shumë gjëra tjera, sigurisht që problemet e Monika Kryemadhit që ka do të dalin shumë shpejt dhe do të shkrihen si shkuma e valës detit, kështu që mos u shqetësoni. Lojën politike dhe strategjin që përdorun politikisht dhe teknikisht për të ardhur këtu, sigurisht që është një mekanizëm i fshet që është stil që mësohet gjatë rrugës, nuk e mëson dot për i herë, kështu që... Zoja Kryemadhje, një pyetje. Si e komentoni deklaratën e të ngarkuarit me punë të SBA-ve në Tiranë, David Wisner, cili ka deklaruar se mbështet hapur veprimet e SPAK të bëra deri tani për punën e tyre dhe ka financuar për këtë organizim, pra për strukturën e SPAK? Sigurisht që e vlerësoj, mos harroni që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë kontributorët kryesor financiar të reformës në drejtësi. Besoj se e mbani mend deklaratën e Ilir Metës në parlament që i kam dhënë fjalën ambasadorit Brownfield për reformën drejtësi që do votohet me konsensus, që i tha Donald Luce dhe Romana Vllautinit, Lul Bashës, Osmat Mirxhafës, ke zyra ime gjithë me vrap. E harruat. Që se keni harruar, po ju a kujtoj unë. Departamenti drejtësisë i Shtetit Bashkuarat Amerikës është kontribusi kryesor për reformën drejtësi. Dhe sigurisht që ata do të kërkojnë që kjo reform të jetë produktive, sepse mos harroni që dhe ato një ditë do japin llogari për parat që përdoren, sepse dhe ato janë parat e taksa paguzve amerikanë,
sigurisht që Shtetet Bashkuara të Amerikës ka një rol shumë të rëndësishëm në Shqipëri dhe mos harojmë që ne sot qoftë përse përket të qenurit tonë si shtet, edhe përse përket qoftë edhe shtetit luftës Kosovës, po themi dhe shumë aspekteve të tjera, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë rol jetësor për ne. Është tjetër gjë se si politika shqiptare e përdor apo do ta instrumentalizoj si pas qefeve të veta, apo do ta përdori. Ju keni marrë vesh që kryetari Bashkisë Tiranës ka ikë në Amerikë? Po pra, ka ikë në Amerikë, për të thënë që po ikë në Amerikë se do marrë mbështetjen, se kujton se do ta shpëtoj Amerika për këto letrat këtu. Ka i fjalë turt, firmën edhe gjë tjetër mos e vë vend e pa vend. Kështu që Erion Velia për fat keq e ka vendosur firmën, kështu që do mbaj përgjegjësi për të. Nuk të fal njeri për atë që firmos. Je sot pushtet, nesër si pushtet. Firma është ajo që të fundos ose të ngre lartë. Për hirë së vërtetës, Erion Veliaj ka firmosur për inceneratorin e Tiranës dhe është një nga njerëzit kryesor dhe ka marrë atributet e Këshillit Bashkiak. Në qoftë se nuk duan ta lexojnë marrjen e kompetencave të Këshillit Bashkiak nga Erion Veliaj, institucionet e drejtësisë, kjo e sotshmja e fundos Erion Velin dhe në qoftë se institucionet e drejtësisë duan të bëjnë pjesë e korrupsionit të inceneratorit, kjo është zgjidhje e tyre, por nuk besoj se do ketë Bashkimi Evropian apo Shtetet Bashkuara të Amerikës që do ta pranojnë një shkelje të tillë kaq flagrante siç është me dokumenta zyrtare, me firmë, me vulë, me numër protokolli. Ju a kujtoj edhe një herë, në 3 mars të 2021 të gjithë qeshnin dhe talëshin me dosjen time me letrat që më derdheshin mua në tokë, se thonin, por sot nuk është dëshira ime për të arrestu 50 veta për inceneratorën. A e kanë shmangur unë Gjilla Gacin kënë inceneratori Elbasani? Po e kanë shmangur, sepse a ishë përgjishë si kryesor për inceneratorën Elbasanit. Lefteri është në tentativ, Lefteri ka marrë parat, por personi përgjigjës për kontratën e inceneratorit Elbasanit është Gjilla Gacin. A është Armando Subashi kënë inceneratori Fierin? Po është, sepse tokën arë e ka paguar për tokë trual, edhe pse ka pas djeni që ka qenë e palishme. A është përgjegje Erion Velia për inqeneratorin e Tiranës? Kokë këmë, sepse ka ndryshuar fatin e një koncensioni të palishëm. Po të mos kishte dhënë atë firmë Erion Velia, koncensionari i Tiranës nuk do të ishte sot. E kjo është shumë e thjeshtë. Mirë, faleminderit.